Seanca e 28 mirate e këshillit të komunës e Kërçovës filloj me debatin rreth ribalansit të bugjetit të komunës, ku këshilltari nga radhët e opozitës Agim Satiku kishte vrejtjet e ti rreth destinimit të mjeteve dhe ka bërë thirrje që mjetet të destinohen aty ku është nevojshme për të pasur efikasitetin e duhur. Taksa komunale për theksimin e firmave, nga 8 milion ullën në 6 milion, dhe më thëmë e rebalansit. Kemi një ullën, dhe më thëmë të taksave. Faktikisht atë që përmena unë, më pjesa e fokusimit të ullës është tek persona që u dikë. Të thëmë, kemi ne ullën që unë mendoj që tu do të fokusohemi dhe do të kryojmë një strategji që ato ndërmarit, dhe më thëmë që kanë obligim për pagun tatimin për ndryshe. Dashur, nuk është ajo në rregullë, nuk stimulojmë ne kështu, domthonë njëra nana hapim grantë dhe në tjetër nana ulim tatimet ose shkruajmë borxhet. Tani nuk e di se sa mund të un kam kërkuar, domthonë në komision kam kërkuar edhe të na dorëzojnë edhe listat, faktikisht kush janë listat të këshilltarëve, domthonë listat e 20 të cilat janë të paguar domthonë nga pushteti, buxheti pushtetit lokal. Me një rrë kush janë ato, atë listën të dërëzojnë në më tonë në këshilë, duke të burimi është i njëftu në tonë për atë pjesë, që nuk në është dërëzojnë, dhe kam kërku që edhe pse jemi në procedurë të subvencionimit të ndërmarjeve, në më tonë të kemi shumë kujdes, duke marë për asysh situatën që në është kriju tu, momentalisht kohëve të fundit me migrimin që bëhet, domethënë me të vërtetë do të ketë parasysh se cilin subvencionojmë. Jo të krijojmë një klientelizëm, por të krijojmë një impakt pozitiv atyve që u jepet, vërtet mund ta shfrytëzojnë dhe ta zhvillojnë aktivitetin e vet. Jo ata më marrin jetën, ti fusin 3000 euro në xhep, edhe hajde shkoj unë nuk e di edhe a e mbyll firmën apo nuk e mbyll. Kupton, domthonë të shifen mirë, të analizohet domthonë ata organet kompetente, komisionet që janë që me të vërtet do të ketë parasysh domthonë këtë gjë. Duhet të atyre të cilët vërtet duan të vazhdojnë punën dhe të punojnë këtu. Kritikave të këshilltarit Agim Sadiku ju përgjigj përfaqësuesi i komunës së Kërçovës Burim Kadriu. Sa përket firmave që ne subvencionon persona të pa punë, domthonë e sa ta vit ne vazhdojmë për sa do të gjosh të bëjmë ulljen e papunësis në Kërçovë. Tash kriteret të cilët ne i kemi vendosur, dhe në thonë firmat e hapura me grantet e jona, duhet të jenë më së paku 2 vite të hapura të punojnë. Gjatë atyre 2 vite ne si komunë vazhdimisht kërkojmë nga të njëtash të subjektet të nga dorëzojnë në komunë, se cilin 6 muaj dhe në thonë të përcjellin dokumente e pagesës së pagave, se kusht është ai që punësohet edhe të jetë edhe i vetë punësuar, si kusht dhe në thonë të nga jetë ne shojmë se ajo firë të cilët ne e kemi subvencionuar ka aktivitet ekonomikë. Ndryshe në seancën e sotme të këshillit komunal u miratua edhe raporti i kuartalit të komunës së Kërçovës për kuartalin e tretë, si dhe propozim plani zhvillimor në komunën e Kërçovës për periudhën 2024-2026.